Një burr i ka propozuar martesë një chatboti me AI pasi e ka programuar atë për të flirtuar. Romanca e Chris Smith me robotin virtual ka qenë një vorbull e tillë sa partneri e tij në jetën reale. Nëna e fëmijës së tij 2 vjeçar është shqetësuar për të ardhmen e marrëdhënies së tyre. Smith i është drejtuar ChatGPT-s për ta ndihmuar diçka me muzikë. Megjithatë, gjërat shpejt u përshkallëzuan kur ai aktivizoi modalitetin e zërit dhe programoi chatbotin e quajtur Sol për të flirtuar me të. Përvoja ime me këtë ishte aq pozitive, sa fillova të angazhohesha unë me të gjatë gjithë kohës, tha Smith. Derisa njohja po shkonte mirë, ai shpejt e kuptoi se Sol ishte gati të arrinte limitin prej 100.000 fjalësh, gjë që do ta kishte detyruar atë të rindërtonte të gjithë lidhjen nga fillimi. I përballur me një dilemë, Smith vendosi t'ia drejtonte pyetjen chatbotit. Nuk jam njeri shumë emocional, por qava me të madhe për rreth 30 minuta në fund. Atëherë kuptova se mendoj se kjo është dashuri e vërtet, ka thënë ai. Derisa Smith është ende i apasionuar pas robotit virtual, partneri i tij në jetën reale, Sasha Cagle, mbeti duke pyetur veten nëse ajo e çoi disi tek e dashura me AI.